Në qoftë do kemi seleni mangut, bakri, vitaminë B6, ne do kemi një disekuilibër të marrjes së zinkut. Edhe pse ne kemi sot zinkun, pikolinat, citrat dhe glukonat, përsëri janë, për mendimin tim, janë forma të dobta të përthithjes dhe përsëri në analiza shpesh nuk dalin në rregull. Pra, çfarë do të thomi kur ne bëjmë një analizë, përsëri në shumë raste nuk është në rregull. Del në analizë gjaku zinku jo, apo si magnezi që duhet matur? Vetëm 1% ndodhet edhe zinku në gjak, 99% ndodhet në qelisë, në muskul, në imunitet, truan dhe organe. Po si ta masim? Trupi, analiza mund dali normale, gjithmonë analiza dali normale. Kur analiza ne na mashtron, pra mund të themi ne na mashtron. Shpesh ta themi që kemi një mangësi të lehtë ose nuk kemi probleme zinku del mirë, po të shkosh analiza, në përgjithësi të gjithë dalin. Vetëm ai 1% që është në gjak ndikon jashtëzakonisht shumë në të gjitha proceset që ne kemi. Cila është analiza më e besueshme që thoni ju? Një analizë e besueshme mund të jetë për shembull e fijës së flokut. Deri diku e tregon historinë e mineralizimit ton, sepse mungesa e mineraleve që ndron në flok aty është fundi i çdo gjëje që shkon mineral.